është hera e parë që po e viziton Kosovën. Andaj presidentës së Hungarisë Katalin Novak duhet i lihet për shtypje e mirë për Republikën më të re të Evropës. Ajo po pritet nga homologja kosovare në nderimet më të larta shtetërore. Vjosa Osmanin dhe mysafirin nga prapa i përsjellin zotrinjtë e parë derisa dy gratë më të fuqishme të dy shteteve kalojnë përmes tapetit të kuq. Pas takimit që u mbajt me dyert të mbyllura në presidencë, të njëjta treguan se pjesë të bisedës e kishin edhe të ardhmen euroatlantike të Kosovës. Sa i përket liberalizimit të vizave për Kosovën, kemi qenë në favor të saj që prej ditës së parë. Duam që ato të hiqen sa më shpejt që është e mundur. Zonja presidente, mund të llogares tekon. Kjo mbas se mund të kryhet më shpejt nëse Kosova vazhdon bisedimet për arritje të paqes me Serbinë. Palët negociuese duhet të gjejnë rrugën e përbashkët dhe të arrijnë të ruajnë paqen dhe stabilitetin e këtij rajoni, sidomos tash kur ka luftë në Ukrainë dhe është më rëndësi që dialogu të vazhdojë. Osmani ja bëri me dije homologës së saj se në këtë çështje nuk lëshojnë pe pa u njohur reciprokisht. Qendrimi i Republikës së Kosovës mbetet po ai që e keni dëgjuar vazhdimisht, ai që është rikonfirmuar edhe në letrat e presidentit Biden, edhe në deklaratat publike të kancelarit Scholz, edhe të shteteve të tjera veç e veç brenda bashkimit evropian. Pas takimit, Osmani tha se ka ardhur koha që edhe marrëdhëniet mes Kosovës dhe bashkimit evropian të ngritën në nivel më të lartë, andaj siç tha do të aplikojnë për statusin kandidat këtë vit.